në aspektin fizik, material, puna monitore ka të bëjë në aspektin shpirtëror, me vendisin popullatës. Nëse popullata dhe shtresat e pasura vendisohen, atëherë ndoshta për shoqata monitor nuk ka nevojë fare. Pasi që ka, ne besojmë që ka, mesin e popullit tonë ka aq pasur, sa mund që të varfërit vendet e tjere të ndihmojnë pa asnjë problem për ndërlinjen tonë, për ndërlinjen e qendrës. Por pasi që ekziston varfëria e thellë, edhe ky raport nuk rregullohet, atëherë qendra e solidaritetit dhe avancimit ka hyrë në një mes e cila kërkon rizimin e rendijës të këtë pasërit, pashtu edhe ndryshimin e mentalitetit të këtë varë. Kur flasët për ndryshimin e mentalitetit të këtë varë, vëtë e kemi për qëllim që mos presin gjithmonë të shka në kazët, për të ndryshoj të shka vetë, marë iniciativ vetë, që gjendje e tyre materialet të ndryshoj vetë, me vetë iniciativin e tyre, jo me ndërmjërin dhe jashtë. Struktura organizative, qendra e solidaritetit dhe avancimit është e regjistruar në shtet, se organizatë humanitare. Ajo ka zyrën e saj se dhe strukturën e cilën merret me menaxhimin e projekte. Në kuadrin e kësaj strukture përfshihen shumë komisione punuese për secilin projekt veçanërisht. Antarët e kryesisë janë njerëz të profesioneve të ndryshme. Domethënë qendra e solidaritetit dhe avancimit ku manu është e strukturuar. Ka kryesitë, ka selitë, ka zyrët ku mund drejtohen. Nuk ka një qendër fiktive, si shumë shoqata të cilët janë në vende të ndryshme fiktive, veç kanë emrin e vetë edhe ekzistojnë që si shoqata. Ne respektojmë ligjet e këtij shteti dhe veprojmë sa ligjet e këtij shteti. Do të thonë jemi një organizat legale që punojmë dhe funksionojmë në mënyrë transparente me publikën dhe me të gjithë njerëzit. Pra po impakt e projektet, projekti ku ke shpresë, Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit Kumanov ka startuar me këtë projekt në vitin 2018, ku kam përfituar 5 familje. Fillim kur kemi startuar me këtë projekt, shumë njerëz kanë thonë janë pak familje. Apo ne nuk kemi të rëzuar. Edhe pse kanë folur plot njerëz, na kemi vazhduar. Edhe kemi konkurrit që ky numër të rritet, vazhdo. Në vitin 2013 dhe 2014 do të programi përfshin 60 familje. Këtë programë është të vazhdueshëm për ndërmjet të realizohen 6 shkëmbare. Këtë projekt, apo me donacionet të jashme, po edhe me donacionet brezhme. Në dhëmë ka pas njerës vëllënët mirë të cilët ka shprej të shirë për të përkërojë projektin Bukeshkërë. Solidarizimi para në dhe pas Ramazan. Këtë projekt është një gjashëm e programi Bukeshkërë, në aspektin e produkte dhe nërse talentin kësë gjatë. Zgjallë vetëm 3 muaj, dhe kohet në bashkëpunim organizatës të simerë. Në vitin 2013 përfituar 50 familje. Në vitin 2014 përfituar 30 familje. Këj projekt ka të dojë me solidarizimin e qenë rëston me populatën, me qenjën e të varfër, një muaj para Ramazanit, një muaj në Ramazan dhe pas Ramazanit. Kjo organizohet në bashkëpunim me organizatën seriose, Gjermane Muslimeve, të cilën kanë gjetur tek ne besimin dhe vullnetin për ta financuar këtë projekt. Si dhe shumë projekt të tjerë se të rinjë të financuar. Kabina e Bukës është program që ka filluar vitin 2014. Këtë program momentalisht përfshin 6 familje. Këj program ka të bëjë me shpërndarjen e Bukës për ato familje të varfra në të cilat mungon prezenca e gruas. Gratë dhe thonë të cilë të kam mësime për përgatit Bukë. Dhe janë familje të varfra përfshin kohët këj program. Këj program më shtetit prej qenë solidaritet dhe avancimit në Belgjikë. Shporta e kurban Bajramit, vitin 2012, kemi dherë 33 kurbana, ku kam përfituar 132 familje, vitin 2013, jam dherë 85 kurbana, ku kam përfituar 304 familje. Do thonë, projektet e qenër solidaritet dhe avancimin të manu, janë në vazhdimisht në rrëjqe. Nuk ka të një projekt i cilja është në ujë. Iftarët.
Vitin tim e dymbëllet u realizohet një iftar me 50 pjesëmarrës. Vitin tim e 13 i realizohet 4 iftarë, ku njëri prej tyre ishte për femra, në pjesëmarrjen e secilit prej tyre ka 50 vete. Vitin tim e 14 u realizohet 15 iftarë në bashkëpunim me muslime hefëm, me pjesëmarrës 100 vete në iftarë. Vitin tim e 14 tregon për reflektimin e qendrës tonë, tregon për qasjen rreth këtij projekte, rreth muajit Ramazan. Qendra është për të avancimit në Kumanovë synon që gjatë tërë muajit Ramazan të realizoj iftarën. Kërkesës tonë, organizatët e gjemanë mësime e hëtën një përgjës pozitivisht për si jetë dhe u realizoj 50%. Në shpesëm që të mod të realizoj komplet projekti 100%. Shporta e Fitr Bajramit, vitin 2013 të bojnë në shpërdole e 128 shporta të Fitr Bajramit. Vitin 2014 u bojnë shpërdole e 245 shporta të Fitr Bajramit. Sirisi për si vjetë të shporta e Fitr Bajramit, sirisi e cila nga gëzoj qenërë e solidaritet dhe avancimit këmanu, ashtë qasja e qenërë e solidaritet dhe avancimit në Austri, të cilët tash që di muaj janë hapur si qendër, po për një kohë rekord, një kohë të shkurt, kanë arritur që 160 shporta t'i bështesin dhe t'i financojnë në Kumano. Kjo të rekon për vëlletin e mirë i cili e gjiston në tërë rjetë. Rezet vite, në vitin që me të rëmëllet të shkurtam 5 metrë kabroca për invalid, ku djetë për i tëre u dërgohen në valen e rezet në Kosovë. Avancot një, në vitin 2013 filluam kurset e gjuhës frengë në angleze, të dy kurset në tërësi në 240 nëzërës. Në më thonë të shpikojti që shërë kurset. Kurset kanë përvesh karakterit edukativ, kanë edhe atë karakterit humanitar. Nëzërësit të cilët nuk kanë pas mundësi financiare për me tjekë kurset ndryshme, gjuhet ndryshme, Algeria ka mësuar qendra e solidaritetit dhe avancimit në Kumanov, duke i liruar ato prej participimit. Ne shpresojmë që ky projekt të reja aktivizohet me gjetjen e objekteve të reja. Për kraja dimrore, vitin 2013 është përdojmë 325 kubik dru, ku përfituar 55 familje. Projekte u realizohet në bashkëpunim e mësime e reja. Por në vitin 2013 u dhanë së donacion një shpërët. Ky projekt ishte ndoshta kulmi i projekteve të realizuar në Kumanovë. Ishte një mbështetje materiale dhe morale e muslime hefën, një mbështetje e duhur për popullatën e komunës Kumanovës dhe Likovës. Për këtë projekt nuk kemi gjetë një fjallë të keqe ose të një kritikë. Gjitha fjallët janë admiruse dhe ne shpresojmë që si vjetë përsërit në ky projekt, po me përmasa pak më të mëdha. Hizri, në rastin e vitit të rinjë nga më Hizri, 1434, u bënjë vizit në shkollet e shopë të Vulkar, Koshinës e Orkosë, ku është përdo në rrëtë 100 pakon dhe dorota për nëzënsë. Shopë të Vulkar, Koshinës e Orkosë, ato që janë të manu si tim ku janë ato shopë. Dhe ato shopë në është shumë shtirë me shku, me depërtu. Po vëndetim një një qenë së rëtetim dhe avancimi Kumanovë bërë që ne t'i vizitojmë atër shodra dhe atër shkollet të cilët egzistojnë ati, t'i jam i bine një përkraje dvogën që të këthejmë vizimin atër e fëmijëve atje. Ajo të cilët duhet të cekim njëve me këtë vizita se ne kur shkohem me dorata atje, për nëzësit asimtarët, profesorët ati meni këshin përgatitur patate, kishin zirë patate për neve. Dhe thonë, ne shkumë përgatisim dhorata për nëzënsit, ato ishin përgatitë për neve. Kjo ishte një reflektim pozitiv dhe i mirë dhe blazëron me njerëzit të cërët për parë njerë të apojë. Kriterit e zjedhës për fëtërë. Këto shkurta zi kam përfëshirë vishë vetëm njësa kriterit. Të disa projekteve të përfituzve.
Se serve per ecco a presenza di persone, perché un cammino è lungo, se è tutto un po' minimo, io se fatto ora. Se non vuoi presenza e gloria, se se vuoi se ne sopi, non mi chiesto di gente se famiglia e non ti criterio per approccio, per quel progetto, lei criterio di progetto di Buga Shpes. Criterio di progetto di Buga Shpes, io, di sopra i tiri, non mi si può dire, te è tutto un po' minimo, io se fatto ora, famiglia, se mi antorce, capo passivo, dai famiglia, më pak antorce, normal. Të familjit të vashë, apo të fjallë, krej familjarit pa afë për punë ose i shtirë në moshë ka për parësi dhe krej familjarit të cilë mundet të punoj, dhe familje me të sëmurë kronik ka për parësi dhe familjes e cilë nuk ka të sëmurë kronik në familje. Basë të kërë kriterën e direktani kemi zhjetë familjet përfituse në projektin Buke Shpresë, po dhe në projektin Kabinja Bukës, po sidomos edhe në projektet cilët të cilët kriterë nuk kam mund t'i përshinë këto, po i kemi formulohet dhe sonda për së cilën kriterë dhe se veqë. Mënyra dhe lojët e ndimës. Këto i kam përshinë disa mënyra dhe lojët e ndimës të cilët njerësit përgjësi mund të jaukë të ndjendën tonë, njërën dhe atyra dhe cepati, së dhe katër fitri, donacionet, të bërës aktivisë në ndënjërën për qindrëve tonë, të bëzë gjohën për qendra që i kemi në Kumanov, Belgjik, Zvicër, Austri, Gjermani, që dhe preshejë. Që qendra në vënd edhe për mes aktivizimit tonë, konkret në të teren. Të ljubojët për qendrën tonë, dhe një apsirë në mjëpjumit tojë, të njëcojët e avjes e qendrën të reja dhe një apsirët tojë, që dhe të bashkëpunojët në nivel të OECD. Qëse nivellit të OECD-ve kështë shprejt të Shqipëllinë organizatë të qeveritarë pashpunoj me ne, ajo në faktikisht në kanë ndihmuar neve, sepse barën e njëjtë, ose të nxajshme që e kemi në teren, në ka njëtësuar. Për prezentimin një faleminderit, të neftoj sekretarin general për Shqipëllinë Marifin që flasë të shka për rjetin e qenë solidaritet dhe avancimin. Para, në pikë se pare dua një herë një të gjithë dhe kështu grumbull një urullë njërë fesën e Fitër Bajramit, shala zotë i ka prëndu të gjitha durimit dhe zotë i ka përvejnë në një shenë, edhe të gjitha së da parë dhe qatët dhe zotë i ka në shku të barë një të shala e të prëndu. Pastaj, duhet të fëmëndërë edhe qenë e në të maqedurim, Kumano, për organizimin këti evidenti. Këtë gëtë të gëndë e ka fundër të tjera në qëllimin që të ndërtojnë një urë komunikimi me popullatën në gjërë, me donatorët, me përfitues, me qëllim që jo vetëm të ndërtojnë komunikimin për hirë të komunikimin, por edhe të nxjerrim nga komunikimi atë të cilën të gjithë ne kemi ndërtuar. Dhe në komunikimin e që ose të bëdë, dojnë në format të ndryshme, edhe unë jo duke komuniku, po edhe ju duke nejtë në të në sandali, të ashe jenë duke komuniku të qëka. Por kjo duke të ketë një qëllim. Qëllimi i komunikimit duke të jetë të gjithë që ne të gjeni atë formë më të mirë që në shëqërinë tonë, të ndikojmi ashtu që të zbusti fenomenet të ndryshme shëqërore negative, si që është bakëfëria, është një fenomenet një rogënë, për të cëllë në nësi qësa arsikë, si organizatë me gjitha qenët të cëllë gjinë dhe jashtë, mundohemi edhe dojmi që nuk, qëllime jo nuk është qësa arsikë që të është duke një varëfërinë, në qëllime jo është që të njime me varëfërinë edhe të jakë një solucionë në të moment të duhet njëzë të duhet. Kjo është kjo, do nëmë kjo qëllime një të gjithë është kjo. Është kamur në zonë është që qenë në Macedoni, këtu para se të hinë aspektin rejëtësor, qenë në Macedoni që të ndia shumë mirë, është duke ka startur në hapa të vogë, është mirë ka në mirë, duke është në fëllim ka thamë, pa, sa është me kemë punë në mëllë dhe e kështu, mirë po ne kemë një filozofi edhe është aprovuar në realitet duke e praktikuar, që hapa të vogë në fëllim, kanë qenë shtylla kërësorë për qëka? Për hapët të mëja pasaj.
telefonu, një punë e cila fillon me pak, ajo ka mundësi të rritet. Edhe që këtë proces të rritjes është një proces i cili e forcon anë mbajtjen kur të rritet. Të gjithë na kalojmë procese të ndryshme, edhe që jemi këtu në Maqedoninë, kalojmë ka kalu procese të ndryshme, po edhe që jemi edhe në Prishtinë, që është, po edhe që jemi edhe që jemi në diasporë. Duke e cek tash që jemi në diasporë, unë mujtë në mjë fondë ose mujtë në mjë tregu që ne posëtojmë në Bella Kost tash 400 në diasporë, tutë 400 jam ndërtuar nga bashkëtë të të tonë, të cilët jetojnë përkosisht në ato vendet dhe rëpërojnëgje. Ato 400 e kanë një vetën qëllimin e financimit të projekteve të ndryshme në këto në Prishtinë, në Kumanovë, por e kanë edhe qëllimin që të ndërtohet një strukturë edhe një prapë një urë e komunikimit mes popullatës këtu dhe mes popullatës atë që. Popullata jo është ndarë, është pjeshtë ndarë për momentet, një pjesë gjindet këtu në këto vendë, në trojët në lashtë, shqiptarë, muslimane, dhe një pjesë qëtër gjindet kohë gjindet në Evropë. Ka qenë ashtu të sakti epizodit që Gjereshano që muna prune që këtë pozit. Do thot, jena në që këtë pozit ku gjinë, kjo është realiteti, pyqe të ashtu poshë pëse jena kështore, pëse nuk jena të ryshe, pëse nuk jena të rojtë të bashkuar, a rojtë një shka, pyqe të ashtu shka po mori. Këtu që se aje në këtë e ka lansu një ide që mos të ahup një kohën bashkë, duke bizetur shumë, duke bërë Moabet në materës e sa ose Moabet nostalgjike dhe të kaluar rrava, kemi e tu vetë bashkë, kemi ka tonë më një maho, kemi kemi akonë për shërejtë, kemi kemi. Ose të hukë këtë kohë, por që këtë në gjithë të bëndojme në projekte konkrete. Edhe kemi nështartu me fushën e humanitetit. Për shka? Humanitetit është të ku bashkohet të gjithë. Do thot, aty s'ka, unë jam shqiptar, unë jam sërb, unë jam maqedon, unë jam ashtu. Na jena kejnë njerës. Në e në të gjithë njerës, dhe këtë do të në të kuptoni. Para sa unë jam shqiptarë, unë jam njeri. Njeri, unë e harë edhe pi. Sigur a që shqiptarë edhe pi në Afrikë, në Evropë edhe në Balkanë. Të gjithë majhë edhe pi. Unë e me. Unë e di dhe në du. Unë e këta këto e në pjesë e njerëzijës tëndër. Do thotë këtu nuk ka asë nacionalizm, nuk ka këto asë nazizm, nuk ka këto asë fashizm, nuk ka këto asë aspektin fetar, nuk ka këto, da e në majhë spolim e gjitha njerës. Pasaj, a ne zëndohet në ato vjetët që të me ka caktua dhe është shumë. Tash, në këtë rafsh është shumë akullaj në punu se sa është një qëtë rafsh në punu. Në këtë rafsh të gjitha edhe Gjermoni, edhe Zvicroni, edhe Shqiptoni, Bononi, kuptojnë si gjithë. I kuptojnë gjithë. Kanë në të ndimon të ndimonje pa ma prasish kufni. Qëndër të nështë të amëcit e ka edhe që këtë qëtë. Dhe thotë ne edhe ne e qëtash që këtë ndërtimin e këtë dhe bëndërtimave të ndryshme si politike, si sociale, si fetale, si këtu dhe të njëtë të ok, këtë janë realitet, në në një kuhojme rastimën, në këtë mërejo është, po, këtejmë pak në rafshin marko është, ku në të skëtim humanitar. Në dojnë që njerëzit mos heket këtu për arsye se ne në pojtë në nëmarë vesh. Për arsye se ne kena potruktime të ndryshme, në njerëzit këtu në heket, nëse kemë kërkosh një ndimu, pëse përshemë pëse është shqiptarë i këti katunë, nuk është shqiptarë i këti katunë. Unë e jam për shqiptarë i këti katunë, që shka me ndimu në taj katunë. Edhe që është kjo është në formën matëvohë, katunë, matëvohë një kështë pa në troje tona. Pse orë mos të ndimohë një shqiptarë të Kosovës? Pse orë mos të ndimohë një shqiptarë të Kosovës? Pse orë mos të ndimohë një krishterë? Pse orë mos të ndimohë një sërë? Qovë se ka nevojë, bëtë fjallë që të nevojë. Qovë se unë është që të ndimohë atyre atyre, edhe që është më e në kose edhe paracitin dhe ramësat të ndryshme të nga nacionalitetet dhe fejët qenjëra, pse mos të ndimohë? Pyetja është që ne duhet të ndërtojmë mentalitet. Që se aja nuk ka në të qëllimin e implementimit të projekte, që se aja ka në qëllimin në vëndë mesaj. Këtu të ne i bashkojmë forcët duke bërë një bashkim të trojërë pak ma ndryshë se sa të ullëm. Në duke bojë bashkim të trojërë të tokës, në duke bojë bashkim të trojërë të halajës. Ajë qëtari edhe në gjelani, edhe këtu, vina bashkë në vëndë.
do tog dela nadalje. Ama në këtë fush, su nadalje. E shashqike energji, të cënë në ndërtove që këtë formë, i vjen fukarojës, i vjen për të mirë. Që të projekte të cëti ceki ndijen, të ashtë të. Këto e shumë të ndryshme të parajës, më duas me njënë, me në sigurisë të cëllë mundit i mendoj këtë vetë. Shka është i të cëndë është, shka bërë në dhe këtë pare. Këtë, kja pare ka hi në këtë vetë. Në duhet me këtu këtë. Kja pare ka hi në këtë vetë. Êshtë akumulu ekonomijet në njërë direkte në përmjet projekteve tonë. Okej? Do thotë, ne nuk jene vetëm shëqatë. Ne jene organizatë ekonomike, e cila, e mbështetë, ekonomijet në direkte në direkte. Ata të cëllëtojnë, po jeshtë avituar një vafë për një sakatë. Kjo është një që më apenë që nuk kanë dërbërit mundë. Nasë nuk i kuptojnë gjërë. Ne duhet një qërcu këtua. Ne duhet me thonë, nuk jene shëqatë që jene të vafët. Keq, da jemi shëqatë që e limonit vafrit, edhe e stimulorit ekonomijin këtu. Musë paskohen shëqatë që se ajës këtu, ta shme në dy vetëve të futën, në sigurin e 150 milionë, ma pak ishim investu në këtë. Në sigurin, a është është? 150 milionë? Qash? Në më thonë, ma pak ishim një në këtë. Ma pak ishim përfitu ato bizneset e ndryshme të cëtë në kena bashkëpunit. Në thonë, nuk e kena vetëm ka sferën e monizm, në qovë të në të nërëve që nuk ka efekt kjo vertikalisht në Zotë të Gjeleshanë, kur ti kujdesesh si shoqëri e që për njëzë në nevojë, në stresat të ndryshme, në vendin tonë, shka për me ndonë një? Kapitan kjo ka të shkollat e Zotë? Si për mësë një kujdes, por edhe një kujdes? Të dyjet nuk ka nëve. Si për si mos i kujdesesh, Allah Gjeleshanë ta që në tyje, këtë, si thonë, dry, dhe këtë, s'ka shi, s'ka uj, s'ka të gjërë, shumë në nëti, nuk i me hengit, në ka me hengit në maj, ki me hengit në të të tash. Po si të kujtese, shumë në nëti, nuk zbren për e qëta në nëryshe? Zbren. Tu dyjet nuk ka në kolajtë në zotë të gjërë në shumë. Kështu që nuk e ka në aspektin vertikal, ekonomik, humanitar, e tjera, e ka në aspektin, në falë përcënda, e ka në aspektin vertikal, me zotë të gjërë shumë. Fond i fundit me e njëtë të gjithë në fornizohet nga aje. Los, në fornizohet nga aje. Kështu që, shëqata e ka edhe qike qëtë. Edhe qike qëtë. Njësët e cëtë gjindën në Evropë. Ata duke të kuptonë. Nuk është nërësi e kësaj të njëjës. Unë të kam vetëm një këtë. Unë të kam vetëm një shpi. Edhe unë të kam vetëm një shpi. Edhe unë të kam vetëm një dorësën 20.000 Nuk është kërësi e në shkutitet, por me dhe vetëm orë të bumën, me orë të shpje, më koni në lëtë, më shrinë kamësh, me këshin të njëzërë, më të zonë qubi, nesën të zapatë pesa vetëm orë qubi shkën punë. Nuk është kërësi e kësarë të njëmët. Kërësi e kësarë të njëmët është në shërbytë të tjerëve. Qoftë që këtëtë në mëjtë i ta, komunikur një popullatës, si organizatë, atëherë, këna bëhet njëzër të qarë, të shkarë, e glenë, e me një mundë të tjerë, edhe në adinë. Kush ka qenë shërë përbysi pari më adinë kësa në njëjës, kush ka qenë? Në adinë? Pejamerisë. Pejamerisë. Njerë i cili ka shërë përbysi mas shumë të i këtë njëjës, edhe endë shërëve. Endë. Mu ka rafë për kamerë të njëjës, edhe i ka ndetën para shpijës. A nuk i ka thonë, rafë të hokë në të këtë a i ka shërë përbysi, vete ka mushën supë një ka thonë. A i ka qenë kolonisti maj malë në këtë njëjë. Kështu që, e shembole i ati, o shembole i jo, e në njerës të tonë të së gjitën e Evropë, ata mujtë në përmjet aktivizimit të tërë, në rrashën humanisë, mujtë të ndihojnë në shëqinjën tonë që asë të këtë në mbjenë. Organizatën e përgjësi, të gjitha qendrë tonë, të cëtë janë organizuar në vitet e fundi, edhe ka implementuar projekte në Vrëshevë, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, janë mbi 700 milionë për një tonë, të cëtë jënë akumulu e të kanë hinë në këto vendë. Shafë në mos një pas shqinjës, shafë në vëqë para të tonë, qëfar efekti kështë pas. Kështu që me 5 euro njerës të agjerë në trojtë evropionë, në tashë, konservatorinë trojtë tonë, në tashë, në vëqë i kina marë, fëmijë të tonë shkëndër në shkolla, jenë kina fabrika, kina kompanija të ndryshme që, të cëllë të janë shqiptarë muslimarë, ose katolikë ndoshta, ama shqiptarë të tonë janë në gjitha gjerë. Dhe thëllë,
ela a ta, a na to gleda muito da jave kontributi në tërën në tërën, duke mos arrua. Nuk është vetëm që ure mija dhe thot tane që e bojt një darsën, edhe ta është në qëtë e zdo këtë darsën si sa ta ka. Kjo është një polë, ama fundi fundi për kam e kam darsën? E bojt gjysë për vetë, gjysë për të tjerë. Se që shto është natyra e darsën. Kështu që është një qëtër qasë, një qëtër psikologi, kur ti dishka vetëm për qëtër në pofë. Ti është një organizim në bohë, në në disa qëtjetër të Evropës mjaftonë. Bërë një organizim, dhe kini me pa, shakini me pas efekte në këtë vend. A është në Paris, a është në Hollandë, ku e dinë në Den Haag, apo a është në Magnu, a është në Oslo, apo ku të quar që është? Milano, Torino, ku të quar që jeni? Shqiptar, ku të quar që jeni? Të organizuan, të bashkan gjitën. Që sa ajes, në rafshë humanist, dhe kemi në punu një shka konkret për shëqërinë. Nuk është kjo shenë të bona thjeshtë në të diqka. Në e në të vërtu një organizatë, cëla për momentin e ka 600, 4-6 dhe këtu. Dhe i në të përbikuar një shëqërinë do të thasje, besojnë e këtë. Jo vetë në aspektin projektus, për në aspektin psikologi. Në e në të ndikuar. Qenëra këtë maqenëni, qëta që ka bërë 2 vite, me nda 2 vite ka arritë një sërish projekte të implementojë këtu në këtë vetë. Dhe pritët që qendrën në Maqedoni, pasi që një numëri madhë të populatës e Maqedonijës Shqiptare, këtë shajën Shqiptare të Maqedoni, gjindët në Zvicër, gjindët në Austri, gjindët në Gjermani, gjindët në qera shtetët e Evropës, pritët që këtë këtë projekte edhe në shumë, edhe shumë në shumë. Që më përqenë shumë ashtë, më një dhe shumë në bimë përkërë. Kështu që apetja më është që ata të cëllë gjindë në momentalisht në diasporë, ata të vendisonë edhe thonë, okej, une përdu pak më angazhurë. I gjenë të shumë, e bojë një kronë dhe marë informacionët e dure nga organizata qësaje dhe i përshkën gjitë në misionë. Që kërë është misionionë? Kërse që biznesit dhe njësit e vëndetit e mitë që gjindë e këtu, ata jo shumë një se vëndu, edhe do të i pashan që të në qësarës. Pse? Se da jene një organizatë profesionale që dhe të anëtijet, këtu kërkohet një registrim në qytetë, në shtetë, në komunë, që të kërkohet ku e kini në gjithë që atërë, kërkohet një, pse kërkohet këta me, të gjithë të qenët e më shumë, pse e kërkohet këtë? E kërkohet që me gritë personalitetin edhe me minimalizu maksimalisht keqë përdojnë. Ne përndërtojnë një organizatët, se gjithë kush më të më thonë të kam zemë në rëhatatë. Definitivisht është qështë. Kështu që janë të mjësë alën, edhe bëja apel edhe atyre që ti bashkanë gjithë në mesinë të gjithë alës në komandonë. Në me menjë që bolë në informohë, zote i shabla ishë këtë një njërë të organizimë të zënë e këtë bërë, i shabla të pritët e të anën që qenë në komandonë, do të zhvilloj edhe ma shumë projekte, në sigurin këtë të dërgojë, edhe i urojë shumë barësën. Dhe zërë, tani në barësën këmë përgatit disa mirënjohje, mirënjohje të cilët i shumë dhe të shpëndajë asë shqiprimi, se këtë për njësë rakë. Një pjesë atëme nuk dëzhenë në sante këtu për arsijet në ndryshme, pa të të dëzhenë në shumë dhe të dhvina të timonë. Këto mirënjohje janë vlerë e këtëme materiale janë shumë e hobën, po kuptoni këta si vlerë shpirtore, si një lidhje vlasërore, si një lidhje e miqësie në disqenës, kumanohës edhe subjekti ose personat të cilët i marën mirënjohje. Ali Maksuti është nga Tetova, një vla, a i financojnë një familje të projekti në Buke Shpresë Kumanovë, a i nuk ka pasmë si nga marë pjesë të tërë, po i shalë milion të të tërkojnë më vonë. Zënën i Sojilja është një vla tjetër, një këshiltarë në komunën e Kumanovës, a i nga ka mështetë vajtëmisht në projekte në vreshme tjetër sërëtetit dhe avancimit Kumanovë. Edhe pëse i përket një organizatë tjetër, jo që meritore kumanur. Edhe pëse është antarë një organizatë tjetër, jo që meritore kumanur, a i përsërin në e në kritë të shqime tjetër. Një
për, për organizatat tjere. Thojmë lavën, Bekim Alimi, së të marrë një milion e pjecjene solidaritet dhe avancimit, Kumanovë për kontributin e ti të vazhdojshëm në implementimin e aktivitetet e qendrës në Kumanovë. Të plan, Amiri Drizi, cili vazhdimisht bështet projekt e qendrës solidaritet në Kumanovë, në incizimet e ti, a jasë një edhe pritot së të marrë pjesë në të gjitha aktivitetet në të cilën ne e kemi fruar. Thojmë vllau nga Gjermania, Besim Ali, që ta merë një menjohet për organizatën Gjermanë Muslime Helfe, isha Allah ja përcejnë atyve mesajën tonë e mesajën e kësaj mbromjet për bështetjën e shumë projekte të cërë të kanë bo edhe në Kumanovë. Dërmonja e Lofa Adesë nga Kumanova në bështet këtë familje në projekte në Buke Shprejës. Fatë këtë sishë ato në kanë pasë mësime marë pjesë këtu, po ne isha Allah ja dërgujmë një njën në kohë. Ndërmarja Alizi Dimes, nga Kumanova, bështet një familje në projekti në Buke Shprejës. E ato në gjendit su për parashtinë ndryshë. Adresioni turistik Fikret Turizm, kam bështet aktivitetet e qendrës së rëtërtet dhe avancimin në Kumanova. Shpesojmë që më njohen atëve të të dërgojmë më vonë. Shtëpia Botuse Frukanisë më nga Shkupi, kam bështet vazhdimisht projekte të qenërës së nëtërtet dhe avancimit Kumanovë. Restorant dhe market Alkin, Shati Mathes, bështet një familje në projekte në Buke Shprejës, tojmë dhe dënjëm për vlajë të i Mathesit që t'ja përvojë më njërë, tojmë sa të dhajë një. Qësa Zvicër më shtetë vazhdimisht projekte të qenës e lëtajtet dhe avancimit Kumanovë. Fëtojmë dhe një përfaqësues prej presheve që t'vi ta marrë një gjumë. Ose të qësa është një përfaqësues? Qësa Belgjik, të nëllohën, ako zë nëllohën, kërëtor të cjenë në Qësa Belgjik, së të marrë një njërë. Cendra e Sapohokrës, cendra Qësa në Austrië, të cilë ka onë impresioni pozitive edhe në presionë në Kumanovë, së të nëllohën një zëtë Ibrahimin që të vitë, së të marrë një njërë. Materiale fizike dhe shpirtruve qenës e lëtëritet dhe avancimin Kumanovë, pa më bështetën e të cilën dhe të ishte bështetë funksionimi qenës Kumanovë, qësa Gjermani, fëndrojmë publike vëzët e qësa Gjermani, të cilët në qdo të ditë gjendet me qenën Kumanovë, jo vetëm në projekte, po ato mbëllojnë edhe shpenzime të përteshme qenës Kumanovë, dhe kemi gjendë një tërë të hapër të vëzët e Gjermani për se të cilën projekt, për se të cilën punë, për se të cilën hargjëm. Të në bëhëm dhe si mali që ta marrë një njërë dhe që ja përcil se nëmët e kryesis në Gjermani.
falimentorim dhe zhjithë të vezhve për kontributin e tyre të cilët kanë bënë në qendrën e solidaritetit dhe avancimit humanor. Tani kemi pjesën e talentit, pjesën e diskutime për projektet e ndryshme të cilët i prezentohen, ose për projektet të cilët nuk i kemi prezentuar, po ju e shqiptit të arsyeshme që të realizohet humanor. Tani ju e keni rrahë. Po, se ka të qëtër e marë fjallën. Të e valin dhe e lënë së dikët të marë fjallën. Salam alaikum. Në dërgjuar kryesi e Kumanovës, ne si mësafirë që jemi sot, ndihemi krenuar për këtë event që e kemi bërë, në dërgjuar pjesëtar të qendrës të solidaritetit, duke filluar nga zotëri Hafëzit, që është përfaqësuesi i qendrës së Belgjikës, kryetar, i dërgjuar i sekretar i qendrës së Austrijës, zotëri Is, përfaqësues të Zvicrës, zotëri mentor, të gjithë ju të pranishëm të kontribuës, të cilët keni pranuar me një moment shumë të qitë dhe të sinqet të bashkoheni këti misionit tonë, realisht në njemi gjithë mund të jemi në përshkejka që njove. Se ndryshe ky mesaj dhe ky kjo punë e jynë nuk do t'ishte e mundër. Pra ndaj, ashtu si se ceki hafëzit, fjesën, unë vetëm se e përforcoj, ne e kemi një margaritarë. Dhe ai margaritarë, i popull dhe shqiptarë është diaspora. Ne do t'a shkëllqejmë atë sa ka mundësi, sepse ai gjithë mund ka dhe në dritë për vendin këtu. Pra ndaj, kjo është një punë e rronë, është e vështirë, mirë po, do nga zhjetë për ndryshe, e jatë kurajë që jetës në Macedoni, një punë shumë voluminose dhe një stafë shumë të redukuar, por kjo është filimi. Ne, si muslimat, jemi mësuar ti përjetojmë si grupe të vetër për dorë Zotë i të të zhjerojmë. Ju falim dhe. A në që se ka dhe duhet të një fjallë për shëndese, se të një sugjerim ose kritikë për projektet, dhe të paracitë. A e dhe të lërë nga sëndë. Të nërërë për në shumë lezër, kemi me që të përshëndes, në e uroj festin e këtë bajnomit. Në nësë në në shumë që të ke përëndë në gjitha i bëndetë të cilët, gjithë të të një shikë a kërëve vetë mojtë shetë Amazonit. Unë dhe më tërpinën me prezentimin që cilin e bëri pak më parë në Blau Mëndio dhe tjelashtë dhe nevolimin e rafërjetit dhe filozofisë e punës në cilin e bëri Blau Njohë Shqiprimi. Këtu, në më dhënë, personalisht të rejë falenderim dhe mjë njohje të thellë për të gjitha ka të cilët të gjitha format, qoftë ajo financiale, qoftë ajo e dhëndje se kontributit në format të ndryshme, intelektuale, të autoritetet e vetë, të lidhjeve të vetë, të fare personat të cilat i kanë dhe të cilat i kanë shrytzu për një mobilizim të përbashkët në kauzën tonë dhe të përgjeshme të përbashkët me të për të përbalur me fenomenet të cilat neve përpëna preokupojnë si shëqëri. Unë nga jo të cilat u panë një atë prezentimin, gjitha të projekte, rezultatet të cilat të janë arritur, kjo të shkonë se në mesin të shëqëris tonë eksistojnë njerës të vëndetit të mirë të cilat nuk hezitojnë për të ndarë kapshatën e gojës të vetëve dhe të familjes të tyre për të afën në dispozicion të atër për ato kategorit të cilët mësë të tepër në ka nevojë. Kemi situatat të ndryshme të cilët, dhe më thonë, vërtet kërkoj një gjasi shumë dhe në djente dhe shumë direkte, të cilën që sa është duke e bërë në të rishë në Republikën të Preshevës dhe këtu në rejonin e Kumanovës dhe Telikonës. Unë për vete, gjithashtu dëshiroj të shprej atë mirëse ardhe në vëzër vetan nga vërbetet të cilët janë me pushime këtu në vendinit e tyre, ka dhe këtë në rrugë institucionale. Pra ndaj, edhe njerë farimderit në nësë të për shkurdej për të mundit të cilët përbën të cilët cilët në formën e. Qendrën në diaspor, unë për vete do t'je kështë ashtru si vëjë kërkesa po pytje, qëfar ne mund të bëjmë qendrat këtu në Balkan, që të rrisim edhe më të kualitetin e punës tonë që dhe juve atje do t'ja adresante edhe më të punën me bashkëtetarët e tonë, po edhe që se asë si korpus i gjerë,
se që ne detyrimisht qendra do ta ndikojë me pozitivitetin apo negativitetin apo ngjecet e reta të cilat i paraqiten ko pas kohë. Këtu domethënë në këtë pikë, nëse ka elemente të cilat ne edhe më tej na ngrisin cilësinë e punës tonë, ti me që së është në takimi përbashkë ta shfrytëzojmë domethënë në këtë drejtim. Të japim ide, të japim sugjerime, ide konkrete të cilat ne edhe domethënë na avancojnë. Gjithashtu kam një propozim, domethënë a mund të gjitha qendrat ne, që se jemi këtu të gjithë, të ndërmarrim një iniciativë të përbashkët për sensibilizimin apo të themi edukimin e grupeve tona që ndërmohen, që janë jo vetëm përfituesit, po janë njerëz me të cilët ne bashkëpunojmë, janë bashkëdhetarët e tanë, janë bizneset, janë institucionet, janë grupe të ndryshme, është rinia, janë studentët, janë cënësit, janë kategori të ndryshme. A mund të ne të marrim një iniciativë të përbashkët si korpus i tjerë, që ne të ndikojmë në emancipimin apo ndikimin, edukimin e tyre, që ato kauzat të cilët ne, popullata e jonë, në mënyrë individuale, familje të ndryshme, kur jetojnë ato gjendje më të vështira, më të rënda, me këtë situatë ne të njihemi thellësisht si popullatë, edhe ne të qasemi komplet si popullatë. Se besoj se bashkërisht gjithmonë ja dalim manet edhe i sfidojmë çdo lloj sfide të cilat na paraqiten. Gjithashtu kisha propozuar që të kemi komunikim të dyanshëm. Qendrat tona këtu në Ballkan, qendrat në Evropë nuk shikojnë vetëm me syrin e lehtë. Në këtë duhet ta kemi shumë qartë më vonë. Fillimisht ne duhet të kemi një qasje vëllazërore mes vetë. Nëse unë ndjesë një x vllaj jonë ka pësu një diçka, unë fatë. Në vëllën, ajo ne të shpërndojmë të ndjenjë. Po edhe një sukses, një vllaj jonë të cilën e ka rritë, ne të gjithë të krenohme me atë të arritëm. Ne, faleminderit Zotit që bashkëdhetarët e tanë, përveç sigurimit të mirëqenjes për familjet e tyre, qoftë atje që i kanë në vete, po edhe familjet të cilët i kanë këtu fatalitën e grusë familjarë, kanë arritë të gjenerojnë mjente materiale për familjet e tyre, gjithashtu kanë arritë që bijtë e tyre të dali si kuadra shumë kualitative në sferat të ndryshme shkencore. Unë me bindje shumë të plotë edhe nga përvojë mund të atëmë sepse se këtu në teren të këneve ka nevojë për ofrimin e përvojës e tyre, ofrimin e arritjeve të tyre shkencore në dispozicion të kësaj popullate. Edhe këtë apel një drejtoj të gjithë natyri vlezëve tonë, motrëve tonë, intelektuarë të cilët veprojnë në shtetet e Evropës të rëndimore dhe kanë arritur majët e tyre dhe kanë bërë bumet e tyre, mundësisht të japën kontributin e tyre edhe në vendimit e tyre, pavarësisht se ndashtë e kjo nuk i kompenzohet në aspekt e materiale si që atje vendet e ndryshme ja ofrojnë në shtetet e ndryshme të Evropës, po një kompenzimi tjil vjen në atë kjecin shpirtërore të cilën ajdo të projektoj kur shep lezër që nga kontributi i tyre e gëzoj një mërqenje pak më të mirë, një gjendje më të letësua nga ajo të cilat po mbretëron në disa familje, edhe shpresojmë gjithashtu që Allah që shana t'ja kompenzoj dhe më të me shpërblimet e veta edhe për në këtë botë po dhe në botën tjetër. Gjithashtu e patëm në rastën e organizatës muslime e të në cilat po në mbashket me në implementimin e projekteve tona në cilat ka dhe një kontribut shumë të ndenjë, jo vetëm në aspektin material, po neve ne ka dhënë edhe përvojën, paralelisht në atë ndihmë që ne ka dhënë edhe përvojën se si ne të qasme me projekte të ndryshme. Të vëllën, kjo është një ndihmëse shumë thjeshtë. E këtë kisha dashur ta shtroj këtu si çështje, a mund të kemi edhe disa MH, disa mundësime helfen të tjera të cilat të kashë ditën do të na bëjnë neve partnerë në të ardhmen. To ndoshta duhet të jenë ato qëllimet tona avat shkurtë apo avat mesme, të cilat ne si korpus duhet të synojmë edhe e besoj që do të na thellësohet edhe veprimi në terren këtu më shumë anë, por edhe një partneritet i tillë, edhe qendrat në Evropë pastaj do t'i bëjë edhe më të konsoliduara dhe më autoritative të gjyshtu, edhe në vendet e tjepu e pranjë, më thamë. Përmëndirë nga në ime, zotë shumë dhe të gjithë. Zotë shumë dhe për të ta qështë të cilë ati shtrojë, dhe se se cilë për njeve ka të në njëmë të gjithë, përse të në prej të, në që se ka të kush të li shprej të gjithë paracitë si në thalë, lirisht. Apo një
fascinizat në sistema, përgjësi, preshe, përgjik, këtë vendet, imi rritë sistema, bashkë përshak qasaj, se pikëshirën e atërën detaj. Kontrol ka vazhdimisht dhe të musilenshëm, edhe atën dhe ashtë ta kontrolën e maj më për atërën, edhe përshkak besimin që kanë kriju të na, edhe përshkak të nëjës që kemë e tonë, atë bashkëmën me neve. Se ka pilot organizatër e qëllitarën e maritarën të cilët veprojnë në kipë e shejës, të veprojnë ku manovë, po ta kanë zgjerë të veprojnë me neve, përshkak që të e punë. Po apel të apel një ma, do më dhe se ula është e ka, nuk ka të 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 ka po këpot, ula është e ka. Apel të apel një ma, do në mbështesë të apel. Fëtoj një përfasus cienën së të të dhe avancimit të Zvicër, të marë fjallën edhe të përmbiu me qëshën e diskutimit, i shumë dhe vazhdy pasaj të koktejli, kësit e lijit. Hajde më të. Në fakt, më njojë kërë mora, jëm shumë pak i sedik nga të njojë, ka shumë tjerë që do të gjegun të këshin meritu me mua më njojë, por më gjesa të në mora, edhe me qenë se në Zvistre e shumë vetëm e qenë, në të kësh në Sabatun, në më ka vjetë e tjera, do të bojnë i shalë për pjekë që të rrisën edhe në qenë në tjera, edhe dhe dohonë, pikrish kjo ka qenë problemi, është problemi kryesor, dohonë, akumulimi vetëm një vend, edhe mungesa e kontakt edhe lërshia fizike, që në bënë një rrgoqare që mësme konë ma të sukseshën të në tjera. Kjo isha përmërsohet të armën. Ndë në kryetari i sekretaritetit në Zvicër është Hajime Mustafa, nuk është momentalisht këto. Që ka që? Ola ishë në vjetë, parë në polë, me në polë. Ta një përpërndimë në pjesën e diskutime, vazhdojmë diskutime për një lijet dhe një koktel të vogë, dhe në desë kemi përgatit për Thank you.